mbi dafinat e fitoret më pashme. Dhe na e ka kompensuar deri diku boshllëgun e frikshëm të mungesës kundështarve serioz dhe të alternativave reale të qeverisë sonë. Duke mos ndonjëherë në vend asnjë ditë të këtyre 11 viteve në krye detyrës, kemi arritur të bëjmë të mundura për Shqipërinë shumë gjëra që deri dje dukeshin të pamundura të ndodhnin në gjallët tonë. Shpërthimi i Shqipërisë turistike është mbase më e pa diskutueshmja ndër këto gjëra, sepse shihet nga do edhe prek vëmendjen e gjithëve. Po gjërat e bëra janë shumë për të numëruar, jo në një fjalë si kjo, po edhe në një ditë të tërë, realisht. Japë se sot, ata që thonë zbëhet Shqipëria, janë ku e ku më pak. Se sa kori masivi atyre që përsërisnin këtë kumë dëshprus, ku do dhe kur do herë deri 10 vjetë më parë. Prandaj është edhe për të qeshur se për të qarë nuk qajmë dot për ta, kur të nxjerrin përballë një ekip drejtues për zgjedhje ashme si ai që doli para pak ditësh. Besoj e pat. Dhe ma mendja që njësoj si mua, edhe juve për një moment ju hiku gjysma e dëshirës për betejë. Funde krye humsa kronik. Njëri më i raskapitur se tjetri. Të njëjtët që nxorën sa e sa herë fitimtar lulin e shkret dhe tani do ta vulosin fitoren në pengjeren e katit 8. Dhe pastaj thonë nuk fitohet kundër diktaturës Edi Ramës dhe Partisë Socialiste.